Autoritetet e drejtësisë italiane shprehin shqetësimin e rritjes së influencës së shqiptarëve në trafikun e kokainës dhe drograve të tjera në vendin fqinj. Në intervistë ekskluzive për Euronews me gazetaren Alba Kepi, kreu i antimafias italiane, kryeprokurori Federico Calfiro de Raho, thotë se trafikantët shqiptar kanë rol të rëndësishëm në Itali, duke bashkëpunuar edhe me mafian vendase. Le organizzazioni albanesi oramai hanno una grande rappresentatività. Grupet kriminale shqiptare kanë tashmë një përfaqësi më të madhe në territorin italian, ku ekzistojnë grupe shqiptare që menaxhojnë trafikun e lëndëve narkotike, herë në aleancë me grupet mafioze italiane e herë në autonomi. E ky fakt dëshmon se aktiviteti kriminal shqiptar në Itali është veçanërisht i gjerë, e shtrihet edhe në vende të tjera të Europës. Vetë kjo mafje menaxhon importin e kokainës nga vendet prodhuese e kanë ngritur një rrjet për të pritur e marrë këto ngarkesa me drogë në porte të ndryshme të detit Tirën e në Europën veriore. Ndërkohë, drejtori i Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimeve Antidrogë në Itali thotë se Shqipëria mbetet vend i rëndësishëm i prodhimit të marijuanës. Shqipëria është një vend me të cilin kemi vendosur një raport të bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Shqipëria është një vend prodhues i marijuanës, por që po impenjohet në sfidën e luftës ndaj saj. Shqipëria mbetet një vend i rëndësishëm i tranzicionit të drogës, si dhe mjaft vende të tjera, por e identifikoj më shumë si një vend i prodhimit e transportit të marijuanës, se sa një vend për tranzitimin e kokainës. Në një aktivitet për politikat antidrogë organizuar në Rom, ku mori pjesë edhe Shqipëria, u theksua se rrugët e trafikimit të drograve janë në evolucion të vazhdueshëm që nga avionët deri te ndërcet, materialet e ndërtimit, automjetet e të tjerë. Afera ekonomike e biznesit të drogës në botë llogaritet të jetë 450 miliardë euro në vit.